partë kontar për të morë. Studimi është i detajuar me të gjithë elementët e infrastrukturës për shfrytëzimin turistik. Aktualisht, janë hedhur hapat e para në realizimin e këtij projekti, me fillimin e punës në segmentin rrugor Vodic-Qafdar, por për mungesë buxhetes investimesh kanë ngelur në hapat fillestare. Por dhe për mungesë buxheti dhe sigurin donatorësh, projekti është në pritje për zbatim. Në bashkëpunim me donator të huaj, ja realizuar udhëtime me makina të tipit rrethë, me motorcikleta në rrugën Çorobot, Qaf e Dëvris, Kulma, Tonor. Shili Qarkut ka mbështetur dhe vlerëson punën që Zoti Zamir Spatara ka bërë dhe bën për aftingur, duke i dhënë vlera të reja kanioneve të lumit ose. Ne, në bashkëpunim me KNUT-in, jemi duke punuar për hartimin e një projekti për shfrytëzimin turistik të kanonet e lumit ose. Projekti synon shfrytëzimin me kapacitet të plot vlerave turistike të kanionet. Në përmjet projektit synohet të përtiten donator dhe investitor në këtë teritor. Në teritorin e Skraparit dhe të Beratit ka ende vlera turistike natyrore të pas studiuara dhe pas shfrytëzuara. Kanë me shumë vlera eksplorimi dhe studimi kanione të Gradecit, Shpella e Pirogoshit e të tjera. Këto dhe të tjera objekte me vlerë natyrore do të jenë prioritet i studimeve tona në të ardhme. Ne do të mbështesim çdo nismë të dobishme në interes të shfrytëzimit të vlerave tona natyrore dhe do të nxisim çdo donator të huaj apo vendas që të kontribuojë për të kthyer këto resurse në vlera atraktive. Faleminderit. Patrik të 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 të